Ndërkohë, shikues të nderuar, do të shkojmë me një lajm të fundit të mbërritur. Një shpërthim me eksploziv ka ndodhur mbrëmjen e sotme në fshatin Halil të Fushë-Krujës. Në banesën e Arben Pëllumbit raportohet se nuk është hera e parë, por është hera e dytë që banesës së tij vendoset Tritol, teksa deri tani nuk ka informacione për të lënduar. Do të kemi në lidhje edhe gazetarin ton Edison Vatnikaj për më tepër detaje. Edison, mirëmbrëma. Cilat janë informacionet në lidhje me këtë ngjarje? Atë një fakt, në shpërthim eksplozivi është regjistruar mbrëmjen e sotme në Fushë-Krujë, pikërisht në fshatin Halil, në shtëpinë e një personi tashmë të identifikuar si Arben Pëllumbi. Mësohet se nga shpërthimi eksplozivit ka lënë dëm të shumta materiale, por deri tani nuk raportohet të kemi pasoja në njerëz, pasi eksplozivi vendosur në banesë dysot nuk ketë pasur familjar të Pëllumbit, po të ketë qenë një banesë e braktisur. Në fakt, kjo është hera dytë që në këtë banesë shpërthejnë lëndë plazës se bëhet me dijes dhe me datën 2 tetor të vitit 2019 është regjistruar po një ngjarje në të cilën nuk është vënë pranga deri në këtë moment asnjë dhe nuk është përgjigjur për ngjarjen në fjalë. Vetë Pëllumbi, i cili është me origjinë nga Malësia e Krujës, por prej vitesh ishte shkëputur dhe ishte zhvendosur në Fushë-Krujë, në atë kohë shprehur se nuk ka konflikte me asnjë person dhe nuk i trëmbet asgjëje, por deri në këtë moment hetimet e policisë nuk kanë dhënë akoma një pistë ku mund të hetojë mbi këto shpërthime të një pasnjëshme që mund të themi ka ndodhur në adresën e Arben Pëllumbit. Nuk dihet ende nëse këtu ka probleme familjare apo janë disa probleme të cilat mund të kenë lidhje me ndoshta edhe me pazaret e drogës, por gjithsesi kjo është pista të cilat duhet hetohet nga ana e policisë. Ndërkohë, Edison, nuk është raportuar sipas informacioneve për viktima nga ky shpërthim. Në fakt, në këtë moment nuk raportohet të ketë pasoja në njerëz për shkak se dyshohet se familjarët e Arben Pëllumbit kanë dy banesa, pra dy banesa në zonën e Fushë-Krujës dhe tek natën e sotme ata ndodheshin në banesën e tjetër, çka ndoshta kjo i ka shpëtuar edhe nga një regjistrim të viktimave. Sigurisht atentatorët mund të kenë përdorur edhe këtë fakt në mënyrë që ndoshta nuk është qëllimi vetëm për t'i vrarë ose vetëm për t'i trëmbur, për shkak se shpeshher duhet thënë se Arben Pëllumbi edhe siç thashë edhe vitin e kaluar, ndoshta e kanë bërë për kërcënim. Nuk dihet ende pista ku po hetohet policia, por deri në këtë moment grupi hetimor ndodhet në ngjarje ku po bën të mundur edhe qyrjen e ndoshta edhe disa bizneseve aty pranë për të parë ose për të bërë të mundur identifikimin e autorëve dhe quarjen e tyre para përgjithësisë. Edison, unë të falenderoj për informacionet e përcjellura. Shikues të nderuar, ishim me gazetarin Edison Vatnikaj, teksa do të shkojmë me të tjera informacione pas siglës.